përma shikuas të televizionit alti, jemi në emisionin tonë në fokus këtu në televizionin alti. Teme këti emisioni është njësë gjithë e një marë dita botrore e poezis. Këtu në studio kam tëftuar zëtëri Bilad Malici, kryetari shëqasës shkrimtarve Fenix, mirë mbrama zëtëri Malici dhe mirë së erdër. Njësë e gjithë. Dhe zëtëri në hatë Ramizi, antari kryesis së, së shëqatës Fenix. Mirë mbrama zëtëri Ramizi. Mirë mbrama, Pra, si që thash edhe më herë, teme diskutimit është dita botërore e poezis në 21 marsi. Zotri Malici, shëqota që e shkrimtarve ka organizuar një aktivitet për ndirë të kësaj dite. Sa e një të knaqër me këtë aktivitet? Për sot ishte një dite veçantë për gjithë poetët, për gjithë ata që merën me shkrimin e poezis, dhe nëse cilin vend të botës, mbahet kjo aktivitet për ndërë të shënimit të njëzni marsit ditës botërorit poezis, edhe në qytete shqiptare, si në Shqipri, Kosovë, në format të ndryshme, kam pasë sot organizime letrare, ca promovime, ca organizime letrare, ca o letrare, kushtuar kësaj feste poetike, për gjithë poetët, edhe ne në Lugin, Preshevës, por ka Preshevë, si shëqatë të shkriptarën Fenix, morëm iniciativën që e ta shënojmë këtë datë me rëndësi për neve kryu që shkruajmë poezi, por edhe për ata që i dëgjojnë, i shkruajmë, por edhe për ata që i ledzojmë, pra, shtesa i ledzuzve. Dhe sot, pra, karvani shkriptarë të luginës, e cilë është pjesë përbërse e shoqatës shkriptarë e Fenix, organizojë së pari për këtë ditë të shënuar dy unë letrare. Njëra unë letrare ishte në paralelën e darë të shkollës fillore profit Ibrahim Kelmej në fshatë të zhonicë, dhe ora tjetë të letërare ishte, po e këti karakteri, që të njëse i një marë si ditës botërojët poezit, ishte në paralelin në dar të shkollës fillore në ditoria në cëratis, paralelin në darë në fshatë i bukurosë. Ma dhej, manifestimi qëndror i ditës botërojët poezis o mbajt në abijetet e bibliotekës Mehmet Jusufi në bashkëmonim e bibliotekën e qytetit. Dhe, u lëm i knaqër me barabajt e rjedhen e gjithë këti aktiviteti, për shënim sa më të mirë, mas të, të sukseshëm të kësaj dite me rësit të veçat për neve kriuset. Falem deri të zëtë rira të të, të realizoni të gjitha ato që ishën të në këtë aktivitet? Pa, pa, është e vërtet, dhe është e dita e madhe për e përezis botrore. Kjo ditë që tha e kryetari, është krimtuar më njërë madhështore në plashevë kjo është viti i dytë që premtohet, edhe është datë shumë të caktuar, për asë vise në këtë ditë, gjitha vendet e ruzlit toksor, kremtojnë këtë ditë. <coughs> sot dhe këtë ditë, që në thavë majtë në dyrë letare, po nuk shë prezent në dyrët e para, por në dyrët në orën e fundit, isha shë prezent në bibliotekën në e, Mehmet Jusufit në Preshev. Unë isha sot pak i privilegjuar, për asë vise, nga gjithë shqimtarët e që veprojnë dhukin për shqevës, unë isha pak i privilegjuar përsi se këtë ditë u shenua uh, këtë një letrare e imja për <coughs> këtë vetë. Marbaqa kësa e ore, sëra ishte e shkëllqyëshme. Unë duhet të cekë se për tërë krimë të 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 a i shkështë i ato vepër e mija të karakterit poetik, dhe ato i shpëllësimi atë formë sh sh shkëndësore dhe i paraciti para paraciti në pëzendë në salë. Mund të themë se kjo orë përësoj gjitha kriteret e kësaj dite dhe ishte ditë më shtore për gjithë poetët që veprojnë lukin për shejbës. Falem derit, me qenë se ju nuk ishit një në dy orët e para të orve letrare, Zotëri rima sa ishit knaqën me pjesë në këtë aktivitet? Po në këto dy orë letrare, së pari në orën 10 e patëm caktuar orë letrare në fshatë në zhonicë, aty uh, undam të knaqër, si nga personeli arsimor, po ashtë nga nëzësit, të cilit në kureshe më të madhe, e dëgjuan fjallën e bukur poetike, unë si kryetar, në cilësine kryetarit shëqatës, elaborova paka shumë për historikën e kësaj date, më rëndësi për kulturën, për artin poetik, për anëzënsve të, të, asaj shkollë, të cilët me kureshe pratë mave e dëgjuan këtë elaborim të shkurtër, me qenë se kështë edhe unë letrare, dhe nuk është gjatë uh, këtë elaborim sa duhet për anëzënsve, uh, aty si herave e tjera, po dhe këtë vetë patëm edhe një krius i letrave Shqipe nga Gjilani, shkëmtari në minë johur, autorin bëj 30 vebarve letrare i Zengqiku, i cili vetëm se sa jashtoi madhështin kësaj ure letrare, aty përve se lezuam poezi të, për gruposha të ndryshme me që se ishin, ishin klasë të përzira me nëzënës, aty uh, u dhan ato poezi uh, nga ne dhe them të drejtën u bi pritha nga nëzënësit, por edhe ne mund të të knashur me nëzënësit, me lezim dhe poezive të cilat i, i patë të nësuar për menqë gjatë procesit edukativ arsimor, dhe para neve dullën ashtë bukur, ashtë kompletum, sa që shpesoj se në tarmon, edhe nga kjo shkollë, do të delë do një kryu si ri, i cili do të esë hapave tanë deri në arritën e qëllimit të caktua që të bëhet poet. Kjo orë kaloi, thasht shubir, ba dhe i prej aty rukëtuab, si karvali shkriptarve edhe dhe paralele e darë të shkollës filore dituria Corotis, paralele dhe shati Bukoc, Bukoroc, fali, okay. dhe aty u prejta bga të zërsit, e shka është mërënësi është se disiplina ishte në nivel, be qërë se nëse ka zhumë, ne nuk mund të nuk jetë barvajtja orës letrar ashtu si duhet, dhe ne poetët lezuat para, edhe para këtyre të zëzve, të dryshme, dhe edhe poezi edhe klamimit poezive të për përbeq resitimet të dryshme nga ata të dhe lëm të hapur që edhe të arabot të vizitojmë kuptuat me kërkesën e tyre. si në këtë shkollë, pa dhe shkollën tjetër. Këto pra ishë pështypet e mija si kretari shoqatës në këto dy shkolla edhe në shkollat e tjera të cilat i kemi bajton dhe në botani. Sepse uh, urtë letra të karakterit edukativ, dzetës për, për të zbuluar të letët të ri në fushë e letërsisë. Zëtëri Mali ju gjatë kësaj bisede përmendet edhe dy vizitat në dy shkollat, cila ishtë, ishte qëllimi i këtyre vizitave, vetëm për të zhvilluar një orë letrara, apo një, kos, një kosisht edhe për të vizituar ose për të për diçka të jetër rrëth këti aktiviteti. Po qëllimi ju si kreatar, si kresi kë, shëqatës, qëllimi ju si Karvani shkriptorëve të Vlidës. Dhe pse pikërisht janë zgjedhur këto dy shkolla? Pra paralel e ndarë në fshatin Zhurnis dhe paralel janë e ndarë në fshatin Bukurac. Dhe pa filluar që ka Janari, që ka flaka Janarit, e deri më tani po të rrugtojnë po shkolla të ndryshme të Lugjës së Preshevës. Si do bosta ato shkolla që e, nuk e bëjnë çdo kohë të gjatë. Në shkollën fillore të zhoricës dhe ka 10 vite që nuk e patë vizituar. Kjo ishte arsua e vetme që të njësim këtë ditë botërojët poezis në atë shkollë. Edhe bukuros ishte se kërë e patë vizituar, para 10 vite dhe në vjetve të dy shkollat me një ditë i patë vizituar. E Shkollat të tjera ke vizitu pak ma shpesh, kështu që kjo ishte arsua e vetme, sepse ne nuk dajmë, nuk klasifikojmë shkollat që këtu të imbajmë, aty nuk mos të imbajmë, por që limi ës ti vizitojmë ata të Dhe ke, kam qenë unë dhe gjithë të me gjithë kolegë të vetë të mahnetëshë me disiplinën e kryua nga të e asaj të shko dy shkollave. Në qenë se para 10 viteve kemi pasat të lashë në gjonisë, nuk ka qenë disiplina në nivel, sot së kur mos të ishe e shkollë. Aqë mundam të knaqurë. Kjo ishte pra ajo qëllimi se nuk ka tjetëa dishka pëse pash aty kemi filluar. Tjetëa është se kur pëtët për shfar arsyje, e këto orë letrare. Nuk është vetëm se arsyeja e shënimit të Lizet Ilie se ditës botërore e poezisë, por është arsyeja se ne ja kemi shtuar një obligim karvalit të shoqatos që të nxjisim krijues të rinj do të organizojmë të orëve letrare, sepse ka krijues të, të mbyllur vetvete si gëzoj dhe nuk ka guxim që të dalë me doni poezi, me doni krijim para çof para mësuesit, çof para profesorëve, çof para shkriptarëve. Dhe ne jemi që i zbulojmë ata, ata të rinjë, të aleta, dhe ata dhe të armën do të bërë pjesë e karavarit poetik Luginës, do të bërë pjesë e shoqatës tonë e cila e, po shkon i sukseseve të pakotestushme. Zotëri Ramizi, ju përmendë që gjatë orës letrare ishqit mëj privilegjuari me qenë se dhe një, në orën letrare u mbaj tribune shkortër lidhër me krimë, tarimë, poetike, të u ajenë, cilët janë komente të u ja? Unë isha shumë e vëzënuar, por asë i se këmisi këtiri shumë kriuzve, më veçuan mu që të shpallosin programin e, e krimtarist një me letraren këtë ditë. Normal, kam tjeni privilegjuar shumë. Këtë privilegjë me kam mundësuar edhe krijetari, por dhëtë për një mërë shumë publikisht, se në kikot, që ka bo një bështim të letrar, kritik dhe veprëve të mija letrare, se të mos në poezi. Ishtë të të sala përplot me shikus, mama ma të shuaj bërë dhe prezentimi e nëzantë në shkollën me së mesme me gjimnazit Skenderbeu, dhe jo për një, një mend ka qenë në të shkarë më rekullu është mund ashtu së e shqepshëm. Edhe mjenë mirë që uh, në mas të uh, hapur, me nëmën atë mas të shikuzve dhe me nëmën atë të nëzansve, u shenua kë manifestim kë për vetor kë kjo dit e madhe për zisë në preshev. Unë në që në gjdo martën të këtil, le tjenë prezent të prezentojnë spaku që këtu në preshev ka mjaft, në lukin ka mjaft autor, le prezentojnë her pasere dhe një autor i beve, me vetër dhe vetër. Unë sot isha shumë i këzuar, sepse vërtet ka tjenë një shka madhështore. Zuzri Ramiz ju në këtë emisioni përfaqësoni facone dhe komunë në Bujanoc, me qenë se jeni antar dhe jeni shkrimtar nga ana Bujanocit, gjithashtu në këtor letrare keni dhuruar edhe disa libra pjesë marzve. Sa po lezohen libra të oja? Se libri përgjësi është kuaj fundit, ndër dhe vitet fundit, është nuk është e prezent të këlletëzuesit. Arësui është dhjet botërresht, interneti ka zmenësua për të këtë libri ato që ka njëri mund të arri me liber, kus mund të të vënsoj internet. Unë jam përfaqësus nga Bujenovësi, mund duhem në të kandën tem sa ka mundësi, të ndikoj të kë dinatë e reja, por mjerësht, nuk i di që farë të them, e, ngecë. ngecë. Ngecë më të rije, pësë nësë vite fundit, ma herët, ka pas në zënës, cëllëve i kam dimuar kështu me të vëlletit tim që të dalin me libra, Tu e shpresuar sepse në tarmë të të jetë zavisim adekuat i njëve të moshuarve. Më të të ngecë, ngecë shkrimi, ngecë kultura, gjitha janë mangësi në lukin për Kur kjo të të arri eto, unë kam jam pak skeptik. Skeptik për atë fi se nuk përshohë se ka indikacione që të ta demonizojnë dimonezo, në uh, qështjen e shkrimit letrar të të rinjët. Problemi nuk një ko është, unë pak ka shumë i bëj fajtora dhe profesorët e letësis, sepse duen pak më sotikisht të angazhojnë të thrasë në letrare, ne jemi gati për herë të jemi prezenator letrare, dhe tjetë një bashkëpunim me mes një dhe profesorve në përshkollat në dëshme. Së interesht, ke bashkëpërim mungon, ngonë. Ne jemi gati, ato të pëse nuk jemi gati, nuk e di. Dhe të mbaj vetë për disin. Ne sërtë në thrasën, zdo ko jemi gati me tjenë prezent në zdo aktivitet letrarë që zhvillohet në prejshef dhe bëjë nëftës. Zëzëri Ramisi, sa po libra me poezi në Bujanoc? Me qenë se ju e një nga ona sa keni shkrimtara ndej? Spaku, ku, ka, kam beti vetë muar. Vetë Nuk di shka bëjë vetë se vetë. Kemi pas një, kemi dy shkrimtarë, dy poetë, vret një aforizët, aforizët, e një poetë. Poetë i përmentin është Kalun Gjilan, ka lunë gilan dhe atje e tonë, bëjnë ose ka gjelë me të mua. Edhe unë shka e jam tëne, shumë pak përpilem nga shkollat. Me që me në shqizu jam i pa lotë shumë, se herë ka nevoj shkollat, unë jam gati të që prezent në të takime, mi të the, thash, profesor dhe gjurë Shqipe, po flasë ma shumë për Buenovës, ende nuk e shojtë asëshme që ma shpesh të organizojnë takimi letrarë. Për dy të një kolegi mi është ka shumë penzion, edhe unë këtë ditë kanë taluar në penzion, edhe kemi lonë në dorën e poezis në profesor të ri. <coughs> profesor të ri, shumë pak angazhonë, pak edhe heqë. Unë nga kërë kam dhe thomë, <coughs> sa kërë nevoj për në hatë ramizit, e është të kaqëm të jetë prezent në zë takim që mbahet në përshkolla të ndryshme, në qoftë për shep, qoftë në Buenos, për malas për flas. Por këtë dy komuna jam gatshëm në gjithë natës me qenë prezant në ato takime letrare. Kto jo pse na diçka, por poezinë e kemi na e, të lidhur me shpirt. Në kush poezi pse duhet me bëna poezi, Por poezinë e duam me shpirt. Prandaj aty ku duhet me me zemër, na jemi du, duhet jemi gjithmonë duhet të jemi prezant. Edhe të, të jemi prezant më ftas, flas, falë në derit, në sotri malike, <coughs> po në lugin, log, në komunë në Preshevës, sa po botojnë libra? Unë, para se të përgjigjem kësaj pyjtë, unë do të këthejmë pak më mbra opa në pyjtën që ja bëtë poetit në atë ramizi, lidur me, me tribunën organizuar për këtë poet, me vlerët të qëndrushme. Nësi shoqatë, kemë mor iniciativë që spaku të nderojmë jo formalisht, po meritushëm, në basë të meritokracis, të ndërojmë penat që kanë vlerë të qëndrushme, kësa e radhe e ndëruam në hatë ramizi me një tribun të shkurtër letrare, poetike, të cilën vetëm se elaborojë, jo dhe shkurt, hyse në këqiku. Neve në pretasht 24 prilë, dida botrore e librit, edhe aty, sigurisht, me siguri më të madhë dhe thëmë se do të këtë tribun për do një poet tjetër, atari i shoqatës, i cili e kalon gjumë të pashlyre në letërsinë këtu të ne, por jo vetëm se ata që jetoj dhe veprojnë këtu, por në të do të nderohen edhe ata që nuk janë këtu e që janë nga presheva, si me gjitë me meti, e nusve veli veliu, Gjem Karadoku, Ferit Selimi, e gjitha ata të cilët kanë qenë këto, ka dhënë kontribut këto brenda klubit, ashtë sa kanë mundur të japi jep, kontribut, edhe që japi kontribut atje me e, me, të thotë, gjithë një duke o thiru që janë nga lugina preshevës. Kjo pra duke do të ndalët nga shoqata shkriptara Fenix, do të ketë manifestime të duar-duar të antarëmën këtë vit kalendarik. Asa i përket të Uh, sa po lezot libre, sa po botot dhe komunët presheves, u dhe them se u njëmi kna dhe RDQ, uh, e ndiku, ka pak gesje të kryu së të rinë të cilët dalë me librin e parë, apo në belimzimet e para poetike, por jam i knashe në arën tjetër me kryuset të cilët kanë bërvesh emër në krim të ari, uh, si vjetë pra ka dalë para një një mujë libri e me poezi, rëmbimi e uridikës me poezi, Badej ka dalë një liber përgatitur nga adicioni botimet Felixit i poetit Fehmira Badani, i cilë është nga Corotisa, projetor në Fushkosovë, faktikisht një dy libra me pozive që në botur, brenda në emi mujnë e tretë, mujnë mars, pritët të, të, të dalë pashtu ashtu nga edicion në botimet Felixit, libër me gjëgjëz, a përgatitur nga një hatravizi, do thotë vetëm se u hapë ajo kapitulli i botimeve për këtë vetë a si para prirë se gjithë kësaj është dubriteti i letra që dresa. Pra, gjdoja darë botohet që dresa, ba dhej, së kush të kemi fatë ba që dresë hapet edhe botimeve të reja të kryuzve që ja këtu. Ba dhej, kebi do shkrep një poete cila është Marigora fejzullahu, a vetëm se ka gati që gati një vetë do shkrep një libra, është gati për botim edhe së shpejti do të dalë për botimit, dhe sot do tjetë libri tret me poezi. Por të amën, nuk do të gesim, ne do të esim për para, u thash në vetë lugisë për shërës po them, u ne përkrahë me dime dhe, dhe hatërami se më bëjërës shumë pak punotë, ka resori i kulturës, shumë pak dihmoj kriju si ta qesh ka që gravitoj komunën Bojanosit, shumë pak botohë ta që edhe për kunder dëshirës e flakët të në hatramizit që të dihmoj zëzve, që të dihmoj kulturës atje, që është i delegume nga shoqata, që të kënë supe kulturën e Bojanosit, shumë pak fillet, ka botuar përbledhe të krijimit të zëzëve që këtë punë po nuk e ka bërë askush në lugin për shefës, asonë sekretarës, së këmur atë iniciativë, po 2 libra, po 3, 3 libra i ka bërë me kryime, përbledhe kryime shpoetike të dëzëve në atë shkollë ku ka punu, po atë shkollë së besme se za iso dhe se s'ka bojnë. Pra kjo, në hatë rabizi është një penë shumë e palodhur e lugin për Hajde të tjemë modest, bos dalë në javdrimet e tepërta, bos dalë edhe në jashtë kode, jashtë rrjedhave të kornizave të 21 bar si ditë zbotrorë të libr por fjala fjala në zer dhe them se ku është pura të botimit, nuk mungon iniciativa e në hatramizë, si që nuk mungon iniciativa e ime, si kërjetari përgjësëm i shoqatës, si që nuk mungon edhe iniciativa e regjepabazën, komunë në medvesh, të aja kontributin e vetë, dë shpalosin e taletëve të, të rinjë, kemi e Rahman Hyseni cili e ka bërë, do shta ka diku edhe të këne hatramizi, që ka bërë për nëzaz, edhe ka bërë për nëzaz, edhe e ka të komunës me nëvejsh një liber, një liber simpatik, bashkësas, me qenëse atë që shumë pak nëzës ka në nëvejsh, në nga e të nikon të edhe klasës parë dhe e në shkollën e mesën pra, unë nuk mund të them që nuk jemi knaqër, por një pëtë punë, më të për me qenëse ne lugide për shëve të territor që shumë është i gusht dhe pak kebi, teritor, pak kebi uh, dhe faktikisht aty sa dalin krasim e Prishtinën e me, me qenat e tjera dhe uh, dy kryus apo dy lirë më më butu breda vitës është sa 20 libra në komunë e Prishtinë apo më të thema sa 40 libra në komunë e Prishtinës. Dhe këto jemi të knaqur, lypset të pur, lypset të lypset të angazhem dhe i personellit arsimojnë ar shkolla, ku e potencijojnë dhe hati, se a i tërkështë që kriju së shkriptarën nësos të nëzasi njëkon shumë. Dhe këta, kjo dhe tjetë porosi publike, por të gjithë ata profesorët letërsis, të merën, të zgullëm të letër ri, të jesim krahës kuburat tjetë që në rathojnë. Organizata e shkrimtarve Fenix është e pasuruar, sa është e pasuruar me antarë dhe a keni të inkuadruar të rinë në këtë shëqatë, zëtë rima lishin? e shkrimtarve Fenix dhe i bëtani ka diku 35 atar aktiv, po thebë aktiv që i bere me shkrimi, me qesën e përru letrare, nuk mund të bere vari pjesë të gjithë, sepse disa e të punësuar, disa e në për fakultetit, disa kanë problemet e tyët, nuk, nuk të tyët, të cilët asë njëherë në nuk mundë të bledhemi në unë letrarë 35 poetë. Me që se edhe shtrija geografike ka bëtë të vetën, i ke 2 me dvejsh, 2 dobrosin, ke 3-4 bëjanos, ke preshev, Më dhej, mund të themë se edhe kemi e diasporën e atartë shëqatët, që jetë preshevë që jetoj diasporën, kemi në Zvinsër, kemi Kanada, kemi shtetet e bashkurat të Amerikës, pra kemi një shtrirje shumë të gjërë të veprimit tonë. Pytja e juaj, a kemi atar tri? Po, Marigona Fejzullahu, e, Ramize Halimi, Herolinda Salihu, më ndëj, tani pash u gëzova, pash që kështë dalë në një talente e re, një kryu se cila kështë bërë një libër me aforizma. Pash një kun internet, e pash po një ftes publike të shtonë në kështë një promovim, dhe ajo me automatizëm është atare Shqoqatës Shkriptarët Fenex bëhat limër, sepse ne në statutin tonë Shqoqatës Shkronë të ketë spaku një limër mëtuar, por ne do të zhërujme rrethën edhe pa libër tjetë si patizant të kulturë, si patizant të poezisë e si patizant i Shqoqatës Shkronë e në të tarëmën ku të ambojtojnë limër mëhatë një flëtë fëqishme. Falem dhe rëzotë në Ramizi, punë komunë në Bujanoc, a kemi antarë në shëqatën e shtimtarëve Fenix, apo si që thate dhe maherë të jeni i vetëmi? Uh, unë dhe thëmë i keqardje, preshema ka qenë gjithmonë dhe është për një jansë më të ngritur letrare sa Bujanoci. Përsheve ka njërë që e kanë desh kulturën, e ka njërë që e kanë marë, jenë marë me shkrimi, virusin këtë përkëpamit ngeqës. Unë përthëm, kështu publikisht, më mështë që është zore verbës e kulturës në përgjësi. Sepse, shumë pak ndimohet, shumë pak uzohet, shumë pak ndikojnë që kim krim letrar të zhvot më tepër. Kim pas ma herët qanë zënëse, me inqativën time kemi përtu e 4-5 libra të nëzënzve, një dhe ka ngellë në të shisa kretari në belgjimit e para të poet, poetikës. Për momentin nuk kemi, nuk kemi. Nuk ka iniciativa, nuk ka kërkesa, nuk ka uh, dikur që të mafrohet, uh, ka bodi shka, për momentin nuk ka. Mbeten, sa është pak më parë, i vetë muarë, po do perendia ndoshta dikujt këndellit i dal gjumi ë uh, arti është art në fund që art ndeja në internet ndeja në për uh, këto kapitë ndryshëm unë nuk di të shë shohim veten rinia uh, është shumë mirë të jetë të jetë prezant të ketë prezant përpara një libër sesa telefonin Unë për e shpërte këtu një rast, një profesorit, thotë, dirate të sashme, ma shumë e kanë të zhvilluar gishtin, se sa librin. Se të rullin. Pa. Pra ndaj, interneti kanë dikua më për të keqë në gjenat e reja, e nuk e di kërë kër i vjenë kër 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 fundi. Bërë nësi për me un të Unë do të ndëllia dhe se blejot, o shumë e vërtesë se në hatë është njeri më aktivë, Jo vetëm se në komunë në Bujanosit, po dhe në komunë në Presheves, në Medvegjës, si tërsi shqatës të sonë, asë një orë gjetarë nuk i ikën pa, pa, pa qërë prezent. Mi po mund të themë se komunë në Bujanosit, jo gjithë që nuk ka krius, ka krius, është në atramizi në mërnjet, thash, gjithë me gjitha premisat e një e, poeti, e një e, e, dashami e kulturës i kompletuar. Kemi, se vdaj Lyseni, është krius i aforizmëm, i humorit i satires. Êshtë një, një, një shkëntarë shumë i mirë. Êshtë Halim Hassani, kutivus i aforistikës. Êshtë Arsim Halili, me të drejtë, tha që është zhvendosën në Gjilan, po nuk është Gjilan i largë, Gjilan ka këto 30 km për këtujtë, a i mundë më arë mi djekur të letërane. Êshtë mm. Mejdi Shabani, Bedi Shabani, her pasër mërë pjesë sot ishte të gjitha urtë letrare, është i bje kohadrë të komunës me anusë, sepse ajo është i bilaqet. E, e rom i dijen. Pa, me i është për fatë mirë kemi njësa. Më ndëj është e, Estra Qifi, është një profesor e që gjuhës Qipe, ka të botuar një liber, e, por ajo njësi është angazhuar në procesin edukat në kam kontaktuar për mes telefonit me te, ka thonë, une nuk qoj dorë nga kultura, po po e me zatë punë. Kam kërkuar nga jo, qofë vetëm se në komunë bëjanosit, ko të kemi orë letrarë tjetër pranishme, aqë du nga jo, sepse gjitha orë të letrarës mu me qenë pranishme. Pra, ka dikur 4-5 kryusë, që nuk kërë dhe pak komunë bëjanosit, mu më, më kona 5 të tjerë, ku tjene mira 5 mëjtë të tjerë tjenë, mirë po, ë, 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 është numër një në hatramizit cili e identifikon kubur abianosit, identifikohet me në hatramiz për momentin, për të gjitha gjekit e orëve letrare. Asaj përket, plët për se shpajto me në hatramizit lidur me mos e librave. Kjo është një smunje e kohës. Përfëndimisht është një smunje e kohës, sepse dëzënsit të alën anash librin, kopje fizikët librit, të merën me gisht, me internet, kjo nuk e falët asë mësuzve, nuk i falet as prejderve, pas atyre vetë nuk i falet. Sepse, kopja fizike është kopja, lezi bëjë shëtë beqëm, dy bëjë komodë dhe lezot kopja fizike e libës sajt në internet. Unë për ilustroj një, me, një, me një tjetër. Libra të mi, janë të gjitha tituj në internet, as një nuk, nuk, nuk mund të shkarkohet. Ke libra që nuk shkarkohet par para pagim. Sori shkarkon, të të pagush, ta një të shkarkosh. Pra, qëka lezoj shtrot pytja dëzësët e, e lukiris për shevës? Shpo hy, hajtë se po e doj një rajon specifik që është lukiria për shevë nga Kosova. Ate ku dhe bëdhëm shko të gjua, thujnë. Qëka lezojnë të rinë ta në internet? Po qëka përdojnë të rinë social në Facebookut? Kur nuk mund me gjithë material shemëm asë poezi, liba qëka konë poezi, asë ku gjithë. Pra, kjo dhe të kuptojnë se e, tritar, nuk e shpërdojnë Facebook-un, nuk e përdojnë rjetët sociale për të mirë, por ose për të gujnë në YouTube e do një këngë të mirë, ose për një qka që nuk i përket atyre. Pra, apeli im, po apeli kolegu është që ne të vizitoj sa më te për biblioteka tona. Të biblioteka qytetë është e pasoruar me shumë, shumë tituj librash. Dhe aty, fala saj është pa pagesë, se gjelaj kime pagesë, disa biblioteka e pagunë, shumë simbolike, mirë po të dhe dhe preshe është papagesë. Kusht aja mirë të kemi lezusë. Dhe gjdo vjetë biblioteka më iniciativën shpa lezusë i më të mirë. E ka ditë në kone bibliotekës në datën së aktume, ditë lirës e bibliotekës, dhe aty shpa lezusë i më i mirë në të gjitha nivellet. Pra, kjo është një shtytje për lezim. Edhe profesor të gjuhë do të bëjnë e, të pa mundurën... Trusni, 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 jo me dhun, po trusni the soza diplomatike që nxënës të rikthej leximit, sepse nëse nuk lexohet poezia e Dehat Rabis, në, në Bilal Balishit të autorëve të tjerë, jo vetëm se lugi prashëres, por edhe bajer, atë nuk lexohet edhe libri që ka të obligueshëm proces edukativ arsimor, lektyrë. Lektyr. Këtë e bë ta ta thot më bie Dehat Rabis sepse ka punuar vetëm se 40 vite arsim. Kjo ishte pra pikpamja e mia lidhur me këtë. Po, zë të rinamiz e cilë është komenti ju, a i sa ju për, sa i përket kësaj. Ju, si që tha dhe, zë të rinamali që ju keni përnuar 20 vite në arsim, sa e keni po efektivitetin e ledzimit librave, apo po marrë parasysh në që vëse zakonisht është praktikuar gjithmonë që të ledzot libri për të bërë një referat. Sa e kanë, pre, sa e kanë aplikuar në zënsit, sa kanë ledzua, apo gjithmonë ka qenë për shkremë. Uh, tek un, uh, nors, të ikun, dy të e ka qenë biladhe i pëzend në orë, të ka pas të obligim me kënë uh, le gjusë i regu të romanëve. Uh, Ati kemi në program vjetor që e bë bëbëve bë të le gjojnë. Ka ndodhë që ajo vebë që është është program nuk ka qenë në bibliotekë, të në e ka pas të lirë. Ju me arë me libër të lezuar. Nuk ka qenë pr problemë pro programi mi këmë të lexoni jeshtë të programit. Uh, të unë, në danë së këmë të marë notën peshe, pa të që legjusë të regullë të romanëve. Të unë e ka pasë të vlimë. Unë të këta kam uh, përdor të rusëni psikologjikë të ndënësët. Tho të dëmë pensë. Falëzini në romanëve nuk ka pensë. Ndaj, preshtim, tas asë me kërë asë në shmu, të akë lekte me, se ka pasë atë uh, stëllë të punës. Sa unë me, Unë për, unë për vete të thot, i kam obligu në dhase të gjithë që ishme lezër libërës. Edhe në dhase me klasës time, kanë tjenë lezërës të regullë po thonë bi 50%. Thot, unë ka bo, ka ndodhë, thot, se në zanëse ka lezuar, kam më shvizu 2-3 për me shvizu lekturën. Lekturën këtë jenë, unë e obligim edhe nga anë ime, edhe nga anë në zanësit. Thot të shledzu libri, është që në zansë, nëse kam pas, dy në zansë, një të bepër. Këmë thonë, no, ti spikujet gjismën, aja spikon gjismën, për me shpizu kohën. Dhe gjithë monë, të në zansët, ka pa shënime për bepën ledzuar, dhe në po shënime, më kam do në shkimin. Thot, s'ka mujtë në zansë me dështu, me ma thonë një libër dyere. Thotë, gjash bepër, ka qenë program vjetor, te unë, shumit se ka ledzu gjash bepër. Në gjërë për jenë në tu, e normal në danë se është shpërblimi e punëre që ka bërë. të qe? Unë okay. do të lirë dhe këte, edhe kjo më mund me që pasuj negative, shemëllë. Uh, pse duk respektojnë kryus të një gjinës nga të zërësit? Po thëmë këta në thojzë, se ke zërësat mirë që të klasin rrugët për shëndesit, unë e duk për thëmë atë respektin dryshë, po respektin lenzimë lexim e ka punë gjithë të respekti i krijuesve sa lexohet sa respektohet lexuesi libri i atij krijuesi un ka qenë për bëjën e kaluar atar i këshillit për informim dhe këshillit koptar shqiptar. Dhe kap kërkuar nga arkivi gjuhës Shqipe që të blidhet, sepse këshillit koptar shqiptar është organi më i lartë, ekzekutiv për tri komunatora, i cili, në të cilë jo ja, katër fusha diet uh, arsimi formimi gjithë uh, ato fusha bit kuadrat të këshillit kombëtar shqiptar dhe kam kërkuar me kombë gulsi që të blihet ai ekip i gjuhëtarve, i profesorëve të letërsis, jo vetëm se këtu të ketë edhe për nga Kosoa kritik të me filtë letërar dhe tullet. Në hatë rabizi ka kaç libra. Pre këtëre, kaç libra, dy libra hyrë lektur shkollor, obligative. Obligative, jo, për cilëse obligative. Bilal Baliqi berat me kritika, berat me pozit për fbi, berat me pozit për të rritur, me aforizme, me publicistik, pra, po gjemnaz duhet të berat libe me vështrime, si bëhet një vështrime. E të bozdoshme, prozat poetike, është fejt se libe, është me gjithë me metë, është i rusve tahaj, do sot, pre klasës tret, nuk di të mdimoj në hatramizi për ku fillon lektura, pre klasës tret apo dytë, Në në për klasën e parë. Për klasën Në këtë mësim vepër të çështoj. Janë të tjera autorë që kanë alir rubrica. Janë do poet më më. Hadi kaloj për klasën e tretë. Deri klasë 12. dhe për shkollës, besë Bashkë mundën, mundën të gjithë ata shkriptarë që e meritoj, po themë, sepse me hile këtyr shkollore, do të citen ato libra. Unë i kam, jo më otoj 28 veprave, së mund 28 vepra me hile këtyr shkollore. pavarësisht të gjitha Shash. kanë me dim pozitiv nga kritika literare, me dim mirë shumë, po pre atyre, shemë mund, tri vepra më mos gjithë, për me hile këtyr shkollore, se nuk janë dhe të mse ore krius, është me gjithë me betë, është jënuz, është ferid, është veliu, është në hatramiz, ë po Neglijenca, apo, apo mos efikasiteti të tyre, apo lërja pas dore, apo mund të thejmë edhe qëllëmisht, e qëllëmisht, e kjo nuk ka arë dere këto, dhe tani, ata lezojnë lekturë shkollore, disa autor, disa liba, që janë lezuar, që shkur ka që shkollë të mesë mëne, do të, të modifikohet e lektura shkollore, tashkë letërsia moderne ka hynë, pozia moderne, nuk jem kunder, le tjetët e një pëndrimi, le tjetët e dy shkrimtartë Kosovës, dy të Shqipërisë, po mos ta dashkalohet lugira për shërbes sepse neve as në Kosovë nuk na, nuk na futli këtu shkollore, sepse ata i kanë krijuar të vet. Shqipëria i ka krijuar të vet. Republika e i ka krijuar të vet shqiptar. Ulçidi ka krijuar të vet. E ne ku do të jemi? Pavarësisht vlerave vetora, ne po jesim brapa gjithë të atyre dhe nxënësit. Nuk ka doshta dhe faj, po thë prap thojza që nuk i lezove pra tetora. Tu ke thënë pse s'hem këtu shkolla shkollore di bela tradizë. E këto lo fajin arkivit profesorve, kshilit nasional, edhe ata, që në letet e për pages, të vinë për shemëll profesor doktor Nebis Leobi, dhe të atratur pjesë këniket të në hatrabizit, drogëmët të me gjithë me betit, dhe të vinë për shemëll salibashota, Shota, Agivica, a që ka pare komura preshe kësi nasional, dhe të pagun, dhe të shushit librat, që ofë një vjetë dy leti bajnë ato libra, dhe dalë me konkluzion që këj libra është për këtë e, njësi shkollore, për këtë klasë, për këtë klasë, dhe aty ta fillon ajo. Ja. Se profesor ku të thonë, nësë nuk lezot rëmani, loke, i nga të rabizit, mund, mund të genësh. Kjo është ta sërëzitit të hynë, edhe në lezim të veprave të kryuze preshevar. Do shta të pro, apo kjo është në vimi imë. <tihim> Kështë të si për ndërgjitë në thalëni. Sa për këtë lekturë shtë pëja, ke një vitë mu si përgjesë për me e lektyrës për preshevë. E morë iniciativën, i morë dy të reprat Bilalit, një dy të tritë më ndëj një dy të që e bua një list e, të autorëve nga Ljungën Pëshevës. Një rësht, e listu aja list ku falës për pëllë, po që është dy libra të autorëve shqiptarë. është marrë një libër i Ferit me i Feridit, edhe një libër i Medjidit. E, është tragike, është djikë me ditë ka shumë mirë për letrare, jo është marr një vepër që vërtet i këpëson kriteret për të qenë lektirë shkollore. Ëh. Ëh, thot një libër që ajo është për studentët. Jo për shkollë, mës për shkollë, studentët. Thot ajo është mbar thot se vepër letrare për shkollë fillore. Ç'është që ndosht ai ai vepër? Ëh. Pliçkë. Te sobra se pra, nuk e ka bë klasifikimin e duhur për shembull se për cilën grup bosh nxënësve është. Ë, nuk nuk ka be shefë, be jetë të shkriptar i madh. Aty po. Edhe be edhe edhe Feridi. Po flas për veprën, pa, pa, me ditë ka shumë vepra. Po zgjidh një çështë kafshë për shkollën fillore ashtu. Edhe Feridi ka për, për shembull robotin e ka kujtime të thëgjura, edhe ai është robot i mirë. Është libër ashtu. Apo, do kjo vetëm sa ta dy krijuës për shembull. Jo ku e ka veprat e Ku i ka Bilal Baliçi, ku i ka Arsi Balili, ku i ka Dehat Rabizi, pa varësisht e, e ja gjetë vetë dhe duhur dikund. Se si jo dë bët klasë, thashë, dë bët klasë janë. Dhe bësh me isha shku kresi për fëbi. Ta bëjë klasë a dyti, bëtë Rabin Jako, po di liber dhe poezit për fëbi. Dhe këtu ja për dhe ato që duke jënë tërshishme duke ka pa të arsyshme këshilë koptar bi bëhë këto. Zëtë Rima atëherë duke pasur për se nuk kemi shumë minuta në dispozicion, pytja ime e radhës është, sa keni bashkëpunim me shëqatat në rajon? Po bashkëpunimi shumë është i fretëshëm, uh, kemi me barëndim mirë kuptimi, me uh, shëqat me shkriptarve o ene omë të të tovës, me barëndim bashkëpunimi, bashkëpunoj me uh, arsklubi me qërë muslimi u gjelanë, bashkëpunoj me lidhë shkriptarët Kosovës, dhe të cilimi të dytë dhe atartë të lidhë shkriptarët Kosovës, kemi me lidhën shashat dhe shkriptarëve Jehora Kumanovës, Jehora Karadakur Kumanovë, dhe me të gjitha ato shoqata jo qeveritare apo klubi letrar që existojnë në rajon, ne kemi shumë shkëllqyshme dhe do të vazhdojnë të jenë ato në të armën, e, do të, të ndërtojmë ura komunikimi në mes dhe të edhe me qëllim të vetëm që të esë kultura përpara, kultura shqiptare, jo vetëm se nuk i përshet, pa përgjësi. Falim derit, Zotë Rira Mizi, ku shë u dheqë kulturën nuk i? Qëfar mund në thoni, sa është? Në thash, kultura më bëjnës në gjerë, nuk në përtajnë. Në duke përshirë për në preshevës dhe gjithashtu me dvegjën. Në duke pas për arsyrës dhe përfaqësues nga me nuk jemi këto. Cile është komenti juaj. Sa u kultura në lungin preshevës? <coughs> kultura në komunë e nga ranë durët ka burë. Thotë, nuk janë zjedhë personat adekuat që vërtet e dojnë kulturën, për janë zjedhë personat partijak. Personat zjedhë partijak, jonë normal që s'ka marë pjesë në asë këtë kulturorë, për ndajsë më më që në u dhejtë si një të të letra ose kulturorë. Mjë the, kjo është thot gabim total i u dhejtë e partijak. Mi që sot kemi mundësi me zhiru A këtë jetë e ndryshme në kulturë, zidin jetë që e dhejtë kulturën. Zidin e që, me thëmë të një proverb, thot, arën e shmonë ardjendari, e jo farkatari. Ta kjo është gjetë, thot, e sentja gjetë, saj, thot, te ne kulturën e dhejtë që e jo artarat. Unë të dërlin shaj këtë pyqe, uh, nështë të këmuru për ashevës, ashtë dëbojadës, për së flasëm batë për dvejgjës, nuk kemi drejtorat kulturë. Kjo është bankësia ma madhe. Ne si qëtë qatë i drejtojmi direkt kretarit komunës. Kretarit komunës nuk i ka punë të kulturës, ajo mire mjë është të politike. Do të jetë drejtoratit për kulturë, që ne të drejtojmë drejtoratit për kulturë në kërkesa tona, e drejtoratit për kulturë njëri për gjështë që është komunë për shenët bëjanocit, apo a medvegjës, Ato kërkesa, bler e, e koregubi që e kanë me kretarin, ja shpalos të. Zoti kretar, këto, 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 këto shëqata shkriptarit, Felix i ka kërku, shëqata e mjekve, shëqata artistve. Këto mungon, edhe për ata, hasëm dhe gozhda në shardë dhe besim edhe pa mjetë, edhe pa përkujdesje. Unë, nga këto bëjthirje, për shtetit lokal, dhe më shëqat shkriptarit, Felix, pasi që jam kretari i shëqatës, që edhe komuna pres, preshevës, përkatsishtë, qeverisa lokale të diboj shëqatës tonë, sepse ne persyrtojme aktivitete. Shifre aktivitetet e tona. Të dhe e tash, e kemi bajt dikon më në tonë letrarë, dhe bëjt mujt janar, flakën janarit, shënimi njësë e një marës i njësë më poezis, aktivitetet nuk do të dalë në dhe dherë fund vitit, po dhe vitit e ashën, pra, këto kërkojnë e mjetë e materiale, për të bërë kulturë, sa më të mirë, e kësha do të thotë ku vjen diku burrat për shevës gjithë siç kryetari do komunës që ta ndihmoj me bjetë as sa da ke dhe ka nevojë kultura që të ecë përpara kjo vlen apo kryetari i bujanosit të participoj për krijues që janë komunë bujanosit bosflasi për komunë me vetë sepse ata janë ashtu të koordinu me esapët, sepse ata është kretaj në sërbë, dhe nuk përfilën të kryu që i kemi atje, mirë po, barem komuna preshevës dhe bëjanosit të Të, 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 ndikojnë të, ndikojnë të, të jap të dikoj të jap kulturës, të japi buzë kulturës me atë të mira materiale ne do të bëjmë përpjekje do të bëjmë ku të shpallë konkurse për shëqatë në gjithë që vejtani të të konkuroj me projekte të dryshme, por ato bjetë e shatë dojnë për projekt, për projekt hargjohën. Në evre do në dojnë bjetë vjetore që në dojnë për utime zyrtare, për bledet të letë, risave të letërs, për hargjime rrugore, kështu, të thotë, për aktivitetet do një lëngë, do një do një koktel, do një provovim të thotë, tu ketë me bjetë e materialë në bërë, ne nuk kemi bjetë e materialë në gjerologajnë tonë, ne kemi jemi të registruar, dhe kemi gjerologajnë akte normative, dhe kështu që ne, neve mund të, të rrjedhe bjetët direkt në gjerologajnë tonë. Kjo është e mira, dhe kjo është lesira, ma, ma e mirë për kovendi komunat, gjensish për, për këta që daj bjetët për kulturë, për shocat e vjetar, sepse ma herët ne kemi qenë kuadrë të mbjetë e dërë, ka dërë kulturës, shtëpia kulturës, ku ka dështë e ka dërë. Sa ka dështë. Edhe kemi pas njëtë në kodrë bibliotekës. Ga vite 2011, jemi shashat veti, e kemi gjërëllohit dhe akte normative. Pra, kjo është kërkesa jonë, shpesojmë se do të, do të jetë pozitive për gjithja e kuvejt komunat për sheves, gjithës ishte kretajt komunës që të nëndimoj neve, edhe të nëndimoj, vetëm se atyre, jëmë nga syrë kritikë e Ja që di boj, atyre që japin kontribut kultur, Dhe për, apo shemëll, shëqatë taj mjekve, dhe të rësojnë e vetë, të sot, të arsjetojnë me aktivitete gjitha të mjetët që i dajnë nga komuna. Jo vetë të, të dajnë vjetët dhe mos këtë aktivitete. Palëm derit, Zotë Rimali, ju shë që të ashtë shimë të alëfënik, herë pas herë organizoni aktivitete të tila, sa arrinë të realizoni, hasë në ndonjë herë në ndonjë her, vështërësi gjatë realizimit? dhe dhe i ariz, i për pikëmëri i realizohet të gjithë ato aktivitet që kemi me statut shëqatës. Dhe kemi dikohë dhe të uletra me da vitit, kalendarik. Pa i futur ato urt për cilë se të që bëhon, do i provobi librit, po këto i kemi dhe të kemi me statut. Dhe gjithë herë kemi kalu sukses shumë të sot aktivitet që kemi bëhon dëmëtor, trabëtor. Mirë po, e, qësa e më kretaj shëqatës, qësa e kësistën shëqata jonë, nuk i pas të lashe, përve herë në fundë nuk u fjeri më të i që u dala padrësisht nga policia serbe, duke e mu bastisur, dhe aje shka është batragjike, ka të libat që dhorat që mi ka dhe një mikë kryus, ato nuk ka të pas të drejt të i mërë polici. Aty duka njërë, duke qenë, i mërë polici dhe i shikon ato libë, a jënë jën përbukalu apo jo. Libri nuk një kufi ato libra nuk ka dal ndaj për për ta për të shpërdar, sepse nuk ka qenë konvoj i libra. Ka të libra me dedikim ato jo dedikuar për bibliotekë tipe personale. Dhe këto këto shqetësime kemi paraqitur Këshilli Nacional Shqiptar, shefi i OSBE-s dhe ata tashmirë me këto me këtë problematik, urojmë të arbon që post përsëritë kjo sepse ta dalësh një një kulturë, një një shoqate e cila shkon e shëndosh 7 mars ditë mësuesit, kjo do të kohë vetë. Minutave të këtë emision njërë fundi, cilë është mesaj juaj, ju a i zëtë Rira mundësisht tjeni sa më i shkurëtër. Mesaj që jemë, le tjetë sa më afer libri i lezuësit. Pa në po ju zëtë Rima Lici, cilë është mesaj juaj? Po, mesaj që është që të lezuët sa bëte për libri, jo e të pëse libri me poezime që se tani kemi fjallën për ditë botërojët të poezis, të gjitha zhëndrat, pa ku e gjenë vetër më se thash, pra po them se kopja fizike është shumë e shëndetshme, shumë e komode për të lexuar. Kjo është apelim. Ju falenderoj, ju falenderoj që ishit pjesë e këtij emisioni. Atëherë shikues të nderuar, ishte kjo gjitha për këtë emision deri në emision të mirë e radhës natën e mirë dhe mirupafshim.